është ëndra amerikane ende gjallë? Për shumë amerikan fatkesisht jo. Sipas sondazheve, gati 2/3 amerikanëve besojnë se sistemi aktual politik dhe ekonomik favorizon më shumë të pasurit dhe se qeveria nuk punon në favor të tyre. Me gjithë këtë panoramë për disa pak premtues, shpëtimtari ka një emër dhe i quhet Donald Trump. Shumë analistë argumentojnë se fenomeni Trump është pikërisht produkti i kësaj paknajsie në rritje. Trump lindi në 13 qershor të vitit 1946 në New York dhe është 70 vjeç. Në gusht të vitit 1964, ai ndoqi studimet për 2 vjet në Universitetin Fordham në Bronx të New Yorkut për t'u transferuar në Universitetin e Pennsylvania, ku dhe u diplomua për shkenca në ekonomi. Sukseset e tij në botën e biznesit thuajse nuk ka amerikan që nuk do t'i kishte lakmi. Ai shfaqej shpesh në kamera televizive për të nxitur amerikanët që të mos heqin dorë nga ëndrat e tyre për të arritur ato që duan. Në fakt fjalët e tij nuk është se ishin thjesht për t'u thënë. Miliarderi Donald Trump pasi zotëroi të gjithë biznesin e tatit Fred Trump, i vuri vetes dhe një qëllim, të bëhej presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qëllim nga i cili nuk hoqi dorë. Për të arritur këtë, ai u bashkua republikanëve me një garë me plot 14 kandidat. Pas një fushate të brendshme, Trump fitoi besimin që ai është i duhur për të përfaqësuar republikanët në këtë garë. Por a do të arrit Trump të bindë amerikanët që të heqin nga drejtimi demokratët? Këta të fundit nuk ishte era e parë që treguan se din të thyen tabut. Nga to doli i pari president me ngjyrë Barack Obama dhe pas tij ata tentojnë sërish të hyjnë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me presidentin e parë femër. Hillary Clinton mundësinë për të kandiduar si kandidate demokratëve për presidente e kishte kërkuar dhe më parë, por në garën e brendshme ishte mposhur pikërisht nga presidenti aktual Barack Obama. E lindur në 26 tetor të vitit 1947 në Chicago, Hillary u rikthye kësaj ambicie në moshën 69 vjeçare. Ajo u diplomua në vitin 69 me një diplomë të arteve në shkencat politike dhe në vitin 73 mori dhe një diplomë për juriste. Në këto dy aspekte dallojnë nga kandidati Trump, Hillary me një jetë publike që fillon nga mësimi në universitet drejt diplomates së lartë në rolin e sekretares së shtetit, ndërsa Trump me një jetë të plotë të biznesit me zero përvojë në shërbimin publik. Clinton arriti të jetë kandidate zyrtare e Partisë Demokratike për presidentet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pas një fushate të gjatë, raskapitëse dhe shumë të vështirë, në të cilën kundërshtar kishte një burrë të fortë si Bernie Sanders. Martesa e saj me Bill Clintonin për shumë vite e kishte bërë Hillary ta shtynte për shumë vite në plan të dytë karrierën e saj. Këtë e bëri që nga koha kur Bill ishte guvernatori i Arkansasit, duke qenë zonja e parë e këtij shteti deri në vitin 92. Nga vitin 93 deri në vitin 2001, ajo do të shikohej nga amerikanët si zonja e parë më politike që ka jetuar në shtëpinë e bardhë në kohën kur Bill Clinton u zgjodh presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ajo me sukses kandidoi më pas në një post me rëndësi strategjike si senatore e New Yorkut, post që do ta mbante për 8 vjet. Në vitin 2009 u bë shefe departamentit të shtetit të administratës së presidentit Barack Obama. Nga ky post u largua në vitin 2013, që në qetësi ta bënte gati dhe kandidaturën e re për presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky orientim këngulës drejt qëllimit është konsideruar nga analistët amerikan si një nga karakteristikat kryesore të saj, që dëshmon aftësinë për të qenë drejtuese. Edhe për këtë konsiderohet e ftohtë, e matur dhe oportuniste në rrugën e saj. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show. Mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Gjithë bota në fakt i ka drejtuar syt sot drejt asaj çfarë po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë vënë bastet gjithandej, Clinton apo Trump. Natyrisht që këto baste favorizohen edhe për shkak të distancës të vogël që kanë të dy kandidatët me njëri tjetrin dhe një lloj papëlqyeshmërie për të dy kandidatët nga ana e opinionit publik amerikan. Por duket se në një zë të gjithë thonë që kjo natë e sotme në Shqipëri, ditë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe natyrisht momenti i daljes së rezultateve është një moment historik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, natyrisht që mbetet një moment historik edhe për botën. A do të jetë njësoj bota pas datës 8 nëntor? Cili do të fitojë? Do të fitojë Trump apo do të fitojë Clinton? Këto janë pyetjet që ngrihen tashmë. Sonte edhe në studion e Top Show do të flasim në lidhje me këta kandidat, në lidhje me presidencën e ardhme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me miqtan, por përpara se unë ti prezantoj ata, le të shikojmë një tjetër material, si ka qenë dita e sotme deri në këto momente që po flasim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dita e votimit atje. Ndjekim këtë material dhe kthehemi me një në studio.
Dita e shumë pritur pas një vitit të fuqishëm elektoral për garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara, mbërriti. Prej mëngjesit të ditës së martë, amerikanët janë drejtuar qendrave të votimit. Dixville Notch, komuniteti i shkëputur prej Contes Coast në New Hampshire, ishte i pari që votoi. Hillary Clinton 4, Donald Trump 2, Gary Johnson 1, si edhe një nënshkrim surprizë Mitt Romney, ishte rezultati i parë që erdhi nga zona. Ndërkaish më shumë se 45 milion votues kanë dhënë verdiktin e tyre, edhe vetë kandidatët votuan. E shoqëruar nga bashkëshorti i saj Bill Clinton, duke dalë nga qendra e votimit pranë shtëpisë në Chappaqua të New York, Clinton e buzëqeshur u duartrokit nga mbështetësit. Unë jam shumë e lumtur. Unë jam vërtet tepër e lumtur. Të gjithë miqtë e mi dhe fqinjët e mi më bëjnë të ndjehem kështu. Po ashtu edhe kandidati republikan i shoqëruar nga Melania Trump hodhën votën e tyre në New York. Miliarderi hodhi syt për tej kutisë të tij për të siguruar nëse bashkëshortja votoi për të. Në fakt, në këtë qendër votimi para se të mbërrinte Donald Trump, u shënuan disa mini trazira, një formë proteste e çuditshme. Dy gra topless u arrestuan nga policia ndërsa bërtisnin fraza kundër kandidatit republikan. Sondazhet e nxjerrin Trump 4 deri në 5 pik pas Clinton. FBI qartësoi edhe një herë skandalin e saj të emailëve. Votimet e hershme po ashtu janë një sinjal i mirë për të. Do të duhet një mrekulli që Trump të kthejë fushatën e tij të mbushur me deklarata pikante në një fitore solide. Mirë, këto ishin disa nga momentet pikante të ditës sotme, deri në këto momente që po flasim, ndërkohë që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës natyrisht vazhdon të votohet, është ende shpejt për të parë ndoshta edhe rezultatet e para që dalin nga kutitë e votimit, nga exit pollet, të cilat le të themi fillojnë dhe përcaktojnë fituesin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cili do të dali nga këto zgjedhje, Trump apo Clinton? Kjo është pyetja thelpsore që bëhet sot dhe natyrisht kjo ka ndarë opinionin publik dhe ka nga ata të cilët mbështesin Trumpin, ka natyrisht nga ata që mbështesin Clinton. Në Shqipëri, situata është pak më ndryshe. Janë më pak ndoshta ata që mbështesin Trumpin. Po pse Clinton? Pse Trump? Për këtë do të flasim sot me të ftuarit tam, Pascal Milo, ish ministër i jashtëm, i mbrojmë se erdhi sonte në Top Show zoti Milo. Është me ne gjithashtu Pret Zogaj, analist, ish kryetar i Komisionit jashtëm. I mbrojmë se Zogaj nëse erdhi sonte në Top Show. Edith Harxhi, drejtor ekzekutive e Albanian Policy Center, ish zëvendës ministre i jashtëm është me ne. I mbrojmë se Harxhi nëse erdhi. Ulpiana Lama, analistë, është me ne sonte. I mbrojmë Ulpiana nëse erdhi sonte në Top Show. Gens Kojdeli, drejtori i përgjithshëm Bashkinë e Tiranës, ndjekës i politikës amerikane dhe pedagog i marrëdhënieve me kontarin. I mbrojmë se erdhe Kojdeli. Fitim Zekthi, drejtor i editorialeve në gazetën Mapo, është me ne. I mbrojmë se erdhe Zekthi. Përpara edhe njëri kërkoi ndjes miqve në studio. Do të kemi kohë, do të flasim, por përpara se të flasim me ta, do të bëjmë një lidhje direkte nëpërmjet Skype-it me Sajmir Sulaj, është një gazetar i cili ka ndjekur të gjithë këtë fushatë të republikanëve dhe demokratëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sajmir, përshëndetje. Përshëndetje. Nëse mund të na thuash diçka më tepër, na sjellësh në mënyrë më drejt për drejt atmosferën e kësaj dite në Shtetet e Bashkuara. Po, mund të themi që mund të karakterizohet si një atmosferë feste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kjo ditë. Shumë prej ftuesve kanë dalë që në orët e parë të protestit, që kurse janë hapë, duke pyetur në radhë tepër të gjitha për të hedhur për votën e tyre, politikën e tyre, qoftë për njërin apo tjetrin kandidat. Në zonën ku unë banoj, në kryeqytetin Washington DC dhe në zonat për rreth në shtetin e Virginia se Marylandit, është ka qenë njëta tablo. Kjo në fakt është edhe njerëzit le të themi ka një mobilizim të zgjedhësve për të vajtur në kutitë e votimit, ka një pjesëmarrje të shtuar. Ka një pjesëmarrje të shtuar, është gjë që pritej në fakt, ndodh shpesh, sidomos në periudhat kur do të kemi një president të ri, kur e dim që mund të kemi një president të ri. E njëta gjë ka ndodhur edhe në vitin 2008 me përballjen Obama-McCain, kur ka pasur një pjesëmarrje pothuajse 63%, që është një rekord i dekadave të fundit. Edhe një gjë e tillë pritej edhe sot, pritej nga dy palët, qoftë për ata që duan që ndoshta Clinton ose mos vazhdoj, mos tjetë Trump, ai që të ketë mundësin që të zilet, qoftë ata që duan beson në filozofinë e Trump për ta bërë Amerikën më të fuqishme për sëri.
Ndërko, ti ke ndjekur të dyja fushatat, ke ndjekur fushatën presidenciale të zonjës Clinton, gjithashtu edhe të zotit Trump. Si është, le të themi, si është atmosfera, si janë emocionet në kampet respektive, në kampet kundërshtare. Shumë sot i kanë cilësuar jo si kampe kundërshtare në fakt, por si kampe armike me njëra tjetrën. Në fakt, ajo është ideja që mund të krijohej, por duke parë në qendrat e votimit që kanë vizituar që në orët e parë të mëngjesit dhe më vonë gjatë ditës, mund të themi që nuk ekziston një frym aq armiqësore, por gjithsesi kampet janë të ndara. Ajo që i bashkon është se të gjithë në fakt kanë shprehur një farë lodhje nga kjo fushatë e gjatë dhe shumë e mundimshme dhe me një retorik të ashpër dhe të pagjuar më përpara në fushatat zgjedhore në SBA. Ajo që i ka bashkuar ish pikërisht fundi i kësaj fushate dhe ajo vullneti dhe dëshira që kushdo që të zgjidhet president të bëjë që të zhvillojë Amerikën dhe Amerika të ecë përpara. Ndërko, nëse mund të thuash, pse një Amerikan voton Trumpin? Po, mund të marrë shembullin e një ish ushtaraku që kam takuar sot, pikërisht sot, që kishte shërbyer për vite të tëra në Marinën Amerikane, kishte shërbyer në Mezde, kishte shërbyer në Vietnam. Njerëzit janë të lodhur ndoshta nga një politik 8-vjeçare e demokratëve. Janë republikan tradicional, por janë edhe njerëz që besojnë përtej asaj filozofisë politike, asaj korrektësisë politike të dyja krave. Dhe Trump e ka treguar që në fakt ka thënë gjëra që njerëzit nuk guxojnë t'i thonë në publik, ka thënë gjëra që njerëzve i pëlqen të dëgjojnë. Ndoshta ky populizëm ka bërë që të fitojë edhe mbështetës nga ata që ndoshta edhe nuk votojnë nga shtresa gri e popullsisë, por sigurisht ka thënë dhe ka përmendur edhe fakte dhe detaje, ka përmendur edhe shqetësime që shqetësojnë shtresën e votuesve në mesin e republikanëve. Qartë. Ndërkohë, pse një amerikan voton Clintonin? Po mund të themi Clintoni ka një mas të madhe votash, demokratët kanë mas të madhe votash në radhët e afrikano-amerikanëve, në radhët e hispanive dhe në radhët e femrave të bardha kryesisht. Kjo është përsa i përket një filozofie politike më liberale të demokratëve, besoj se sa më shumë për merit të Clintonit, pasi Clintoni në fakt është një nga kandidatet, ndosë është një kandidat e femër, madje edhe në mesin e femrave, është një nga kandidatet më pak të pëlqyera, por ndoshta është si zgjedhja më e keqe. Të tillë ma kanë përshkuar disa votues gjatë gjithë kësaj kohe, disa qytete shtetas amerikan gjatë gjithë kësaj kohe të fushatës. Është Clinton, është zgjedhja më e keqe mes dy, është e keqja më e vogël mes dy kandidatëve. Kjo është, le të themi, leitmotivi që thonë të gjithë, që e përmëndin të gjithë në lidhje me këtë. Frika sa vënd zë tek votuesit amerikan? Frika nga një kandidat apo nga një kandidat tjetër? Mund të themi se pala, me aq sa kam konstatuar unë, pala që zonjën Clinton, qoftë edhe për hirtë asaj që përmendëm më lartë për si e keqja më e vogël, është sepse ata janë ndjen të tmerruar nga ato çfarë ka premtuar Trump dhe nga ato çfarë ka deklaruar Trump. Kjo i tmerron amerikanët dhe shumë prej tyre me cilët kam kontaktuar nuk e imagjinojnë dot të nesërmen, nuk e imagjinojnë dot nëntorin me Trump president. Kjo është një frikë që karakterizon palën që mbështet zonjën Clinton. Votuesit demokrat, votuesit pro Clinton, ta themi, janë më shumë të motivuar prej frikës, kjo është që po më thua? Jo, unë po them më shumë ajo shtresë popullësie, ajo shtresë votuesish, që në fakt mund t'jenë ose të pavendosur, ose asnjanës, ose që nuk janë shumë në favor të Clintonit. Mund them, mund përmendim dhe një shtresë votuesish, që votojnë për demokratën, ndoshta ishë mbështetës Bernie Sanders, që detyrohen të votojnë për Clinton, thjesht për hirtë asajt që ka i trembën Trump. Por një gjë tjetër është përsa i përket mbështetësve të Trump, që në fakt, si pas mendimit tim, dhe ma aqë sa kam konstatuar, dhe ma aqë sa kam parë edhe në zhvillimet e këtyre muajve të fundit, është se rritja e Trump në këto ditët e fundit në fushat, në kohën kur në fakt, vetëm para 15 ditësh kishte një hendek të për të madhë, pas publikimit të videos së famshme ku përmendet një fjalor vulgar ndaj femrave nga ana e zotit Trump. Është fakti se disa njerëz, me sa kam kuptuar dhe unë, me sa kam parë dhe në biseda që kam bërë, mbase hezitojnë ta thonë
haptazi që mbështesin Trump. Kjo për shkak të një lloj ortodoksie, si të themi, që ende ekziston. Një lloj pudori publik ta quajmë kështu. Një lloj frike për të shprehur haptazi se mbase etiketohen si racist. Qartë. Por në fakt që fshehurzi ekziston. Edhe një të fundit një përgjigje shumë të shpejtë duar. Shqiptarët janë në masë për Clinton apo janë të ndarë si që janë dhe Amerikanët tani? Shqiptarët në Shtetet Bashkuara, ata që votojnë atje. Po ta marrim në aspektin e dy partive, demokratë dhe republikanë, shqiptarët historikisht gjatë këtyre viteve, ka pasur që kanë punuar dhe kanë mbështetur partinë republikane, ka pasur shqiptarë që kanë punuar dhe mbështetur partinë demokrate. Por kur vjet në mes emri Clinton, duke par trashëgimin që ka lënë Bill Clinton, por edhe ish sekretari e shtetit Hillary Clinton, në masë të madhe votojnë pro Clinton, por ka dhe nga ata që mbështesin Trump. Janë mirënjohës zonjës Clinton, familjes Clinton, për çka ka bërë për Kosovën dhe shqiptarët, por ama mbështesin Trump dhe janë të besimit se Trump, republikanët, do të sjellë një zhvillim më të mirë, qoftë për shqiptarë amerikanët, por qoftë edhe për te, duke forcuar Amerikën, edhe duke forcuar dhe marrëdhëniet mes dy vendeve. Okej, sa mirë. Duke thënë që kanë miq, duke thënë që edhe republikanët janë miqtan, kanë qenë miqtan dhe janë mbetë miqtan. Sa mirë, do të vazhdojmë të jemi në lidhje bashkë. Ndërkohë të falenderoj për këtë lidhje të parë dhe për këto përgjigje. Ishim me Sajmir Sule nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë lidhje Skype. Do të jemi më pas në rast se ka natyrisht të reja të freskëta gjatë kësaj nate e cila do të ketë zhvillime pa diskutim. Dua të kujtoj që më njëherë pas Top Show-ut në orën 1 të mëngjesit do të jetë studio e lajmeve në një maraton për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e fokusuar drejtori i lajmeve Sokol Balla gjendet tashmë në Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe do të jetë një lidhje midis dy studiosh asaj në Shtetet Bashkuara dhe kësaj studios këtu ku do të jenë në të dy anët do të jenë analist, do të jenë politikan, do të jenë le të themi njerëz ekspert që e njohin politikën amerikane dhe natyrisht zhvillimet që do të ndodhin atje. Ndërkohë, zoti Milo po e nis me juve e nisa me Bastin midis për Clintonin apo për Trumpin në Britaninë e Madhe të famshëm për Baste sot ishin kuotuar të dy. 1.5 ishte Clinton, 3.2 në mos gaboj ishte Trump, më pak i favorizuar Trump. Ti për këtë do të vije Bast? Unë sigurisht që nëse do të pëlqeja aspektin partijak, do të votoja për Clinton. Qoftë edhe për shkak të njohjes që kam patur me të nga detyra e ministrit të punëve të jashtme. U kam pas rastin e kam takuar 3 herë, kam biseduar e tjera. Por rezervojmë si politikan të shprehem, edhe si diplomat të shprehem, sot, akoma, sepse të papriturat në jetën politike amerikane dhe në zgjedhjet amerikane janë të njohura. Mos harojmë që ka patur, si që ka qënë zgjedhjet e vitit 2000, ku konkuruan Al Gore me Bush, dhe tendenca ishte që gjithë besonin, ose një pjesë e mire njerëzve besonin që Al Gore do të ishte fituesi. Por ja që ndodhi, për shkak të mënyrës se si votohet në Amerikë, dhe të prologaritjes së votave, që fitoj Bush. Do vedhëm? Mirë, ajo është një histori pak më e gjatë në fakt. Është që komplikon edhe përsa i përket mënyrës se si u numëruan votat, gjykatën e lartë Shteteve Bashkuara etj. Etj. Mos harrojmë që margji i gabimit është relativisht 3.5%. Diferenca midis Clinton dhe Trump është rreth 4%. 5 ishte sot. 5, 4, aty është. Pra, nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe që mbështetësit e Clinton i bën totalisht optimist që të besohet përfundimisht se ajo mund të fitoj. Do me dhe një kalkulim të ftoht, nuk vë bast. Nuk vë bast, jo, tani për tani nuk vë bast. Tani për tani nuk vë bast. Me gjithë dëshirin që kam që zonja Clinton të fitoj. Të fitoj. Zonja Argji? Unë nuk vë bast në politikë, asë njëherë. Ma dje në këtë rast, në asim në nuk isha vë bast për disa arsye. E para, ideologikisht më bështes kandidatin republikanë. Si grua, si femër, mbështes kandidatën Clinton. Si dashamirëse ndaj shqiptarëve, në të njëjtën kohë mbështes kandidatën Clinton, por falenderoj edhe republikanët për gjithçka që kanë bërë për shqiptarët. Prandaj Basti për mua do të ishte shumë i vështirë, pavarësisht që unë nuk jam e natyrës Basteve në politikë.
Megjithatë un gjithashtu si zoti. Atëherë po ndroj formulën. Po themi, cili do të pëlqente të ishte në datë 20 janar në shtëpinë e bardhë? Nuk është çështje pëlqimi, është çështje më tepër se çfarë do të, si do ta shihja un shtëpinë e bardhë në atë datë. Edhe për këtë nuk jam e sigurt, për të dyja palet, për mua, për të dyja palet, për shqiptarët, për mua, të dyja palet do të ishin me interes të veçantë, por e thash, ideologjikisht natyrisht do të shkoja për një kandidat republikan. Pavarësisht që zoti Trump jo në çdo rast ka pasur mbështetjen e plot republikanëve, por gjithsesi në programin e tij dhe në gjithçka që ai ka paraqitur është programi pastër konservator republikan. Kështu që në këtë kuptim është le të themi Jo, nuk mund ta them një gjë të tillë sepse gara është kaq e afërt, domethënë është një gara absolutisht e afërt saqë askush nuk mund ende të thotë asnjë gjë, madje për këtë arsye nuk ka pasur dhe exit poll. Nuk është se nuk ka pasur exit poll sepse skandal nuk janë bërë sondazhe. Arsyeja është pikrisht sepse është një garë shumë e pastër dhe varet ndoshta nga 3-4 shtete, ato shtete që quhen swing states, që janë shtetet e lëkundura. Që njëherë kalojnë djathtas një majtas. Megjithatë, për mua ka diçka tjetër më interesante për tifozërisë për dy kandidatët. Është pikërisht ajo se çfarë ndodh sot në të njëjtën kohë me Senatin dhe Kongresin Amerikan, sepse sot votohet dhe për Senatin dhe Kongresin. Dhe pikërisht janë këto dy dhoma ato që të cilat bëjnë ato që quhet në Amerikë që është djepi demokracisë, check and balance, që bëjnë balancën. Unë shpresoj dhe uroj shumë që sikundër në vitin 1800 mos ndodhi që pikrisht jetë Kongresi ai që do të zgjedhin fundfare kandidatin, në rast se asnjëri prej tyre nuk do të ketë mundësinë që të marrë 270 votat elektorale, kolegjit elektoral. Gjithsesi nuk mund thuhet asnjëherë çudi sepse asnjëri dhe bastet, ato që thoni ju odds, bastet e forta të anglezëve ishin krejtësisht 99% kundër për Brexit. Kështu që unë nuk mund besoj anglosaksonët janë absolutisht të pa parashikueshëm. Ulpiana ke punuar me John Podestën, që ishte shefi i fushatës së Hillary. Të bë kjo më për Hillary apo John Podesta është një lloj kalorovi i republikanëve, pra një mendje e kthjellët, e ftohtë, jashtëzakonisht inteligjente, një strateg i vërtet. Un kam pasur mundësinë që të punoj, bashkëpunoj me të në vitin 2006, në kohën kur ai ishte i kontraktuar dhe ndihmonte për procesin e pakos së Ahtisarit. Në atë kohë ishin republikanët në pushtet dhe ju e keni parasysh që zakonisht kjo është gjëja që ndodh, ka një rotacion ku njerëzit cilët janë demokrat gjatë asaj kohë kalojnë tregun privat në biznesin privat dhe Podesta ishte i angazhuar në tregun e PR-it në atë kohë. Në fakt duhet të them që mungesa e prononcimit dhe ruajtja e një gjuhe politikisht korrekte është ajo që solli Trumpin sot kandidat. Sepse një shumicë e njerëzve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithashtu edhe në Europë, sikurse e vëmre, janë të lodhur nga gjua politikisht korrekte dhe Trumpi dhe të tjerë përfaqësojnë një vizion utopik të një rilindje, të themi, morale dhe hakmarri, gjithashtu ndaj gjithasaj që konsiderohet si korporatizmi shtetëror. Dhe ja ku e kemi këtë kandidat, unë kam qenë këtu për para 4 viteve, në një ditë si kjo, më kujtohet në krahun tim ka qenë Erjon Veliaj dhe përballë kemi pasur një ekip tjetër personash të cilët kundërshtonin dhe avokat Ngjela në atë kohë parashikonte një vizion apokaliptik për zgjedhjet që bëheshin për të nesërme në zgjedhjeve në Amerikë nëse do të fitonte kandidati demokrat. Në fakt, i si që thash atëherë, them edhe sot, që nuk ishte asnjë gjë apokaliptike në zgjedhjet e atij viti, por mund të ketë në zgjedhjet e 2016. Dhe kjo është ajo që i ka angazhuar vetëm dalja e Trumpit në garë, është një apokalipsi jashtëzakonshëm. Dhe themi që Kalorov në shkurt të këtij viti i thoshte që nuk është tepër vonë për ta ndalur Trumpin, por ja ku jemi në një moment të tillë. Po nëse vjetë të qështja e bastit, nuk dohet bast, por më pëlqen të citoj një person i cili vjen me një rating jashtëzakonisht, me një CV shumë të mirë të parashikimeve në politikë, me afro 90% vërtetësi, që është një probabilitet jashtëzakonisht i lartë, a i parashikon bëhet fjalë për Nate Silver dhe projektin e tij 538, 71.4% për Clinton, probabilitet për të fituar këtë zgjedhje,
dhe 28.6% për Donald Trump. Kjo është e fundit? Kjo është e fundit fare, kjo është e sotme. Sepse edhe New York Times e ka përdit dhe ka përditësuar pikërisht këtë posibilitetin dhe mundësit. Ne në një emision më përpara e nxorëm këtë. Me gjithatë, ajo nuk e bën Clintonin automatikisht fituse në zgjedhjen, kuptimin që është mbyllur. Përkundrazi, duket që është, don ka pasur dhe rezultate më të mira, ka qenë dhe 90% Clintoni, pastaj zbriti në momentin që u rihap çështja nga ana e FBI-t për emailet e famshme. Kjo pak a shumë është situata, por mbetet gjithçka mbetet në lojë. Duhet bëjmë një dallim mes opinionit publik dhe probabilitetit. Edhe për shkak të kompleksitetit që ka sistemi zgjedhor në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është vështirë që të marrësh për bazë vetëm opinionin publik, pra matjet, pollsters, matjet e opinionit publik. Vërtet është një sistem kompleks, dhe besoj më tepër tek çështja e probabilitetit, mundësit janë të mira për zonjën Clinton, por do të shikojmë shumë çka do të vendoset edhe në... Edhe në vazhdim në lidhje me këtë. Gens? Un jam absolutisht pro Bastit. E ke vënë ndërkohë. Jam thuajse 99.99% i bindur që fiton kandidatja Clinton. Në perspektivën time, kështu do apo jo, kështu ta thot analiza. Kështu ka për të qenë. Po pse? E thon të gjithë indikatorët. Ka vetëm një indikator i cili në atë që përbën konfigurimin e zgjedhjeve në Amerikë mund të na kthej një surprizë. Dhe e përmendi dhe gazetari që ishte sa i mirë. Ajo që quhet shame voting, që shumë amerikanë mund të duan të votojnë Trumpin, por nuk do e deklarojnin këtë gjë publikisht dhe nuk e kanë deklaruar në përpollet e bëra deri tani, pyetësorë të shumë të gazetave etj. Gjithsesi, ajo që ka ndodhur në këto palë zgjedhje në Amerikë është e paprecedent. Ka një shkulm të frikshëm të opinionit publik që ka pesh specifike në Amerikë, pra mediat, gazetat, personalitetet e njohura, me një anti-trumpizëm të lahtarshëm. Duket sikur kjo në vetvete është establishment, por nuk është establishment, është pikërisht ajo frika që për herë të parë në shpinë e bardhë mund të vijë një kandidat i cili nuk ka as kriteret minimale të të qenurit presidenti i kombit më të fuqishëm në botë. Po pse? Do të vazhdojmë të diskutojmë, po një i mungon karriera politike, ekspertiza minimale karrierës politike, nuk ka qenë asnjëherë in office, nuk ka qenë asnjëherë në detyrë publike, nuk e di çfarë thot përgjegjësi, diplomaci, negociat. Shumica e premtimeve që ai bën janë astronomike, Unë do bëj dillin më të mirë financiar, nuk e thot asnjëherë se si. Unë do bind Meksikën të ndërtoj një mur, nuk e thot se si. Meksika do paguaj, nuk e thot pse. Do rinegocojë traktatin e naftës, nuk e thot pse. Do bind Rusin të uli shpenzimet nukleare, nuk e thot si. Pra, është një populist, një reality star. Në një moment krize, populizmi është një muzik që veshte e njerëzve të mërzitur duan ta dëgjojnë. Në qoftë se pastaj hym në analizën e nën shtresave që do të votonin ose jo Trumpin, ne e dim shumë mirë që Trumpi votohet tipikisht nga meshkujt e bardhë 18 deri në 35 vjeç, amerikanë klasës mes me kryesisht në zonën Midwest dhe jugore, Bible Belt etj. Nuk janë mjaftueshëm votat. Mos harojmë që ka alienuar gjithë hispanikët, ka alienuar zezakët, ka alienuar emigrantët cilët kanë drejt votojnë, pra që kanë marrë një në shtetësi së fundmi. Trump nuk ka një pishin nga ku mund të nxjerr vota ekstra. Ato vota që ka solide, nuk pyesin fare se mund të nxjerrin diçka dhe prapë do vazhdojnë të votojnë Trump, por nuk thith konsideruar atë që është kolegji elektoral në Amerikë nuk mjaftojnë. Zekthi. Mendoj se garazhi i hapur nuk është ashtu siç thotë zoti Kojdheli. Parasisht të gjitha indikatorëve, të gjitha dhënave, matje e probabiliteteve apo sondazheve, sepse ne bëjmë një kandidat që është jo konvencional edhe duke qenë konvencional, presupozohet që kjo vota e fshehtë, pra ky votuesi i cili nuk është shprehur çfarë është, apo votuesi nuk ka marrë pjesë zgjedhje dhe shkuara mund të jetë vendimtar. Merr pjesë nesër. Pra shumica sondazheve që janë bërë që prej nisjes së kësaj fushate, që vitin e shkuar në këtë kohë, deri tani përdorin kampione të votuesve para 4 viteve. Edhe kampionojnë
secilin në përqindje caktuara dhe japin peshën e caktuara specifike duke mos marrë parasysh mund ketë votues të rinj. Kështu që nuk dihet shkalla e votuesve të rinj që do jetë në këto zgjedhje. Parasysh pra që gjitha dhënat thonë që do jetë Hillary, edhe në fakt po të shohësh dhënat, çdo lloj modeli ekonometrik që mund të përdoret, do nxjerrë Hillary fituese. Por mund të ketë një befasi, sepse edhe me Brexit kjo ndodhi kjo gjë, pra. Ndodhi që një pjesë e madhe votuesish, të cilët nuk shprehin se çfarë pikpamje kanë, ishin të mërzitur me çfarë kishte ndodhur vazhdimisht në politikën britanike, me politikanët që gënjejnë, me akademinë që gënjejnë, me universitetin që gënjejnë, se kjo është çështja. Larry Sabato duhet ta ketë para zotë Kojdheli, me që i ndjek me vëmendje, një profesor në Virginia, thoshte që publiku amerikan nuk i beson më intelektualët, nuk i beson më akademikët. 350 ekonomistë të njohur. I ka futur gjithë te ky establishmenti që duhet rrëzuar. Sepse edhe bota akademike është bërë zgjatimi i kësaj që mund ta quajmë ne establishment. Pra, si më thënë, i mban ISO politikës apo atyre që dirigjojnë fijet e mëdha të pushtetit. Alhambra ishte një projekt studimor në SBA, i cili ka vijuar për disa vite dhe thoshte që 87% e amerikanëve besojnë që pushteti nuk është më i njerëzve. Qeveria nuk është më e njerëzve, qeveria është një grupi i njerëzve të cilët kontrollojnë dhe dirigjojnë fjetë e pushtetit dhe njerëzit pra po përjetojnë momente jo të mira. Nga 1999 deri sot nuk ka asnjë qindark apo asnjë asistent të ardhur personale më shumë, asnjë qytetar amerikan. Pra, që të bëjmë madje mesatare. Gjithashtu, borxhi publik në SBA ka qenë 5.8 trilion, 1999 është 18.7 trilion, pra ka probleme të jashtëzakonshme, 45 milion familje amerikane marrin ushqime me bileta, food stamps. Pra jemi në këtë lloj gjendje edhe nuk e dim se çfarë mund prodhojnë këto zgjedhje. Kjo është pak a shumë. Preç. Tani këtë zgjedhin zgjedhësit amerikan, sigurisht ne nuk votojmë, por ata do zgjedhin sipas intereseve të tyre. Ka një gjë këtu për ta nënvizuar se amerikanët votojnë për presidentin e tyre, por në fakt ata votojnë edhe për një udhëheqësin e botës. Fuqishën botës. Dhe bile shumë analistë nënvizojnë këtë që presidenti i Shtetit Bashkuar është më i fuqishëm në politikën e jashtme se sa në politikën e brendshme. Dhe kjo shpjegon dhe interesin e përbotshëm që kanë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E rëndësi e dy fish për rastin tonë, sa do që jemi një vend i vogël, ka një rëndësi të tre fish, do thosha. Zgjedhjet në SBA ka një rëndësi tre fish, e shto edhe rëndësia që i japim ne, për shkak të zhvillimeve që kemi përjetuar këto 20 vitet e fundit. Trump përfaqëson një lloj enigme në rrafshin e politikës ndërkombëtare. Të gjithë kështu e shtu analizojnë, jo vetëm se vjen nga një botë, nuk vjen nga politika, vjen nga biznes, vjen nga jashtë politikës, edhe jo vetëm për shkak të disa deklaratave të shqetësuese që ka bërë edhe për politikën e jashtme, por përfaqëson vërtet një gjë enigmatike, domethënë për shumë aspekte të tjera që s'po i përmend edhe për ne. Kurse Hillary Clinton në një farë mënyrë përfaqëson vazhdimsinë e politikës amerikane me element të ri që ajo ka futur në programin e saj dhe me siguri do kërkoj që ti implementojë në qëse zgjidhet presidenti. Unë flasë për vetën time, nuk flasë në emër gjithë shqiptarëve, ne jemi më të sigurt me politikën e vazhdimsisë përsa i përket politikës amerikane dhe prandaj ka një preferencë, për shembull ka një preferencë për Clinton. Edhe unë zakonisht kur kam komentuar fushatat e zgjedhjeve në Amerikë, kam qenë pak a shumë i rreshtuar me kandidatët republikan. Por kësaj radhe unë do preferoja që të fitonte Hillary Clinton. E jep më shumë garanci vazhdimit politikës amerikane në Ballkan, ku faktori shqiptar ka përfituar shumë në këto 15 vjet të fundit, dhe këtë nuk duhet të harrojmë kur. Jo se ka pas në një ndërprerje me mandatin e George Bushit, për kundrazi, Bushi e qoj për para politikën e Bill Clintonit, dhe jo se po të fitoj Trump, do ndodhi ndonjë ndryshim drastik i politikës, sepse unë besoj se sistemi amerikan e korrigjon presidentin, e korrigjon edhe programin me cilën ai ka dashur të fitoj votat. Por gjithsesi,
Personalisht mendoj që edhe për shkak të kontributit që Clinton kanë, dhe më thonë, nuk më shko mende që të mendoj dike tjetër, edhe për, sëpse do të kthehemi gjithnjë vitin 99, kur Bill Clinton urdhëroi fushatën ajrore për çlirimin e Kosovës, është e para luftë NATO-s në kontinentin tonë. Gjitha tjerat kanë gjenë lojra ushtarake, dhe më për herë të parë NATO ka bërë një luftë në kontinent dhe atë luftë ka bërë për çlirimin e Kosovës. Pastaj George Bush e vullosi me pavarësinë e Kosovës. Trump nuk e di, domethënë un besoj se tani e thash, nuk e di, por një gjë do të them se ka një gjë, domethënë natyrisht që neve e shikojmë më tepër dhe gjykojmë më tepër në bazë politikës jashtme dhe propozimeve të tyre për politikën e jashtme. Pra si e profilizojnë veten ata si president të ardhshëm në politikën e jashtme. Puna është që kësaj here ka një shkëputje shumë të madhe. Në Amerikë diskutojnë shumë tepër dhe debati ka qenë shumë tepër mbi atë çfarë ndodh aty brenda dhe mbi atë çfarë do të bëhet aty brenda. Do të them vetëm një gjë, doja të shkoja. Jo, erdhi dia ka pasur momente vëmendjeje goxha të madhe dhe ka dhënë, si thua, ka ndikuar zgjedhësit edhe propozimet për politikën e jashtme. Barack Obama në mandatin e parë dhe doon që ishte menjëherë pas krizës së Irakut edhe të gjithë idesë të tërheqjes trupave nga Afganistani dhe Iraku, për të mos folur dhe për presidentet tjerë, Reagan i e kështu me radhë. Por, kjo herë është politika e brendshme duket se e ka dominuar debatin. Do thëmë një gjë, që të flasme, do thëja që gjithmonë politika e brendshme e ka dominuar fushatën në shtetet e bashkuara të Amerikës, në politika jashtë ka qenë shpesh herë pak sa periferike. Këta herë s'ka politikë brendshme fare, nuk koncentrohet për çështje. Zot mbi karakteret e njerëzve, mbi karakteret e pavarësisht se kandidatët, edhe për të ruajtur korrektesën politike edhe në shenjë përgjegjësie ndaj elitës dhe ndaj botës, domethënë kanë edhe atë pjesën e politikës jashtme në program dhe në artikulim. Por tonin e jap e ka dhënë gjithmonë dhe bile me këtë, domethënë e ka siguruar këtë suksesin e deri tanishëm Trump. Dhe nuk përjashtohet, unë me qenë se folet për bas këtu, dhe me u folet për bas, asunës dhe bas dhe nuk ka sens, por praktikisht dhe të gjitha sondajet, të gjitha drejtimeve pak a shumë i japin Hillary në fituse, por një befasi nuk përjashtohet për dy arsye. E para dhe sepse ka vite që sondajet janë përgjinshtruar jo pak herë nga zgjedhjet, sidomos sondazhet ku marzhi, domethënë diferencat janë vogla. Dhe e dyta është ajo që u përmend këtu që në ofta vërtet ka në Amerikë shumë votues që nuk do donin ta thoshin hapur, ta shprehnin hapur preferencën për Trump, por e shprehin me vot sepse ndoshta atje është kjo situatë. Por mos harrojmë një gjë që Trump ka nxjerr nga loja politikan shumë të karrierës, si më ka e ka përdorur si kal betejë këtë paknajsin, jo vetëm Partinë Republikane, por një paknajsi që është e shtrirë edhe më përtej saj në SBA dhe ka bërë një mrekulli që unë e quaj dhe mrekulli e demokracisë amerikane, e kam thënë një emision tjetër, në Shqipëri për shkak kjo nuk ndodh kurrë. Që një njeri që është thjesht antar partie i nxjerr nga loja gjithë politikanët e piramides partijake. Me vot të fshehtë. Madje ka edhe disa të antarësisë. Domethënë duhet marrëm edhe aspektin pozitiv që është një gjë që vetëm demokracia amerikane mund ta provojë. Ndodhi diçka nga Marsi kur duke që Trump po i sfidon dhe po i mund kandidatët republikanë John Kasich, Marco Rubio dhe Ted Cruz, një pjesë e establishmentit të Partisë Republikane kërkoi që ta ndikojë zgjedhjen duke e parashtruar Trumpin, edhe William Bennett, që ka qenë sekretar për edukimin me Ronald Reagan, që është një personalitet amerikan, është filozof, tha që unë nuk e du Trumpin, por në cilët jemi ne që do ju diktojmë njerëzve tanë se këtë do zgjedhin ata. Pra kjo është demokracia, ne do ta lejojmë sepse është fuqia e demokracisë, parësisht sa është i keq. Ndryshe ndodhi, duhet thënë, tek Partia Demokrate, e cila e ndikoi zgjedhjen. Pra mund thuhet që e mohoi kandidaturën e Bernie Sanders. Do ishte Sanders e kandidati sot në fakt, por të gjithë superdelegatët që janë zyrtarë të partisë votuan Hillary Clinton. Veç kësaj, pati edhe një skenime me Debi Wasserman Schultzin e me radhë, me emailet, me shtyrjen e takimit, me shtyrjen e zgjedhjeve të shtetit. Ishte si dhe pas superdelegatët. Nuk dijej.
sepse dolin e mailet që po tregonin, po ajo tha drejtën këtë raport. Superdelegatët konsoliduan fitoren, nuk është se superdelegatët e kishin thënë që fillim që jemi me Hillary-n, pra. Po normal, sigurisht. Po jo, po. Atëherë kjo ndikon zgjedhjen sepse 3000 veta thonë jemi me ty, kur gara ka nisë pra ti e 3000 je 3000 apo jo. Po fakti që Partia Republikane është lëmsh brenda vetes nuk ka nuk transferohet te demokratët. Partia Republikane mund të jetë lëmsh, por në partinë demokratë ndodhi kjo gjë. Pra, Bernie Sandersit ose të paktën Partia Demokratike u sol në mënyrë të pandershme me Sandersin, ose nuk u sol në mënyrë të barabartë si me Sandersin edhe me Hillary-n. Pra pati një favorizim të Hillary-t apo. Ashtu siç është bërë dhe Partia Republikane shumë e pandershme me Trumpin. Unë nuk po mbroj Partinë Republikane, po them që ka ndoshta një Parti Republikane, Partia Republikane lejoj, Partia Republikane e lejoj kandidatin. Kishte një rezultat dhe një pozicion më të mirë, Partia Republikane e lejoj kandidatin që zonë në partisë vet. Për Trumpin, Partia Demokrate sepse nuk lejoj kandidatin e njerëzve. Kjo është defektet e fushatës Trumpit të shpikërisht kjo se ai nuk pati mbështetjen e plot partisë vet. Dhe pati mbështetjen e njerëzve. Lider, të lutem, lider të njohur. Demokracia nuk janë liderët, demokracia janë njerëzit. Partisë republikane që kanë një reputacion dhe influencë të madhe, siç janë familja Bush, por çmë që i doli kundër, janë dy presidentë të Shteteve të Bashkuara nga familja Bush që u shfaqën publikisht kundër Trump. Nuk është gjë e vogël. Apo një numër të tjerë, apo një të tjerë, udhëheq të tjerë Partisë Republikane deklaruan publikisht. Po ata jo se donin Trumpin nga që pëlqen Trumpi si personazh. Dikush i dëgjon, dikush që vjen brenda njerëzve. Pra, me pak fjalë, Trump erdhi në këtë betejë jo i mbështetur plotësisht si kandidat, gjë që ka ndikuar patjetër në fushatën e tij, pavarësisht se ai solli risi, pavarësisht se mund të ketë patur një pjesë të opinionit publik. Dhe Milo, ai ka mundur kandidat shkëlqyer si John Kasich, që është gubernatori i Ohios, edhe Ohio është shteti i vetëm në Amerikë që ka arritur ekonomi. Mund të mund të ketë mundur për një politikan karriere. Mund të ketë mundur me parat. Padyshim se është një element i fushatës. Të lutem, është një element i fushatës shpenzimit. Financiare, po i lutem të çojmë. Jeb Bush kishte më kundërshtoni. Nga ka nga partia i ka mundur me karizëm i ka mundur me atë ekspsion populizëm me atë karakter të tij të befasueshëm me ato pikpamje të cilat nuk kanë qenë të natyrshme dhe tradicionale për qartë jashtë asaj që tham politikisht korrektit që ka fituar tashmë në ka sensibilizuar një pjesë të mirë të opinionit publik konservator deri në ekstrem. Është kandidati më i votuar, i nominuar nga republikanët, më i votuar i të gjitha kohërave. Po edhe më pak i mbështetur nga partia, nga elita e partisë, jo nga votuesit. Në konventën republikane, në të cilën çdo votë është e barabartë. Jam shumë dakord që familja Bush apo John McCain apo Paul Ryan në një farë momenti e tërhoqin mbështetjen. Jeb Bushi etj., por gjithsesi në fund fare ka rëndësi kjo. Vota që është vota në konventën republikane, është një votë unanime. Ne mund mos pëlqejmë Donald Trump si karakter, por ai mbetet populist dhe ai mbetet si një personalitet politik tashmë, sepse tashmë është personalitet politik, nuk mund të themi që është më apolitik, i cili ka pasur mbështetjen më të madhe të gjitha kohërave nga elektorati republikan, i cili voton brenda në konventën republikane. Kjo ka rëndësi. Kjo duhet parë. Nuk është tamam, thotë Kodeli. Kjo që sa po tha Argji, në fakt, më i votuar, është kandidati më i votuar gjithë historikisht në konventën amerikane, në konventën republikane. Po, tani, unë po ju them, po ju jap të drejtë, po ju them që numri i njerëzve që merrin pjesë në DNC, më falë, në konventën republikane, në kone Reagan, ka qenë më i pakt. Sigurisht, sigurisht. Reagan ka marrë më shumë. Dakor, po dakor. Në vota proporcionale. Dakor, po dhe Reagan ishte në të njëjtë rrugë. Rrugë zgjidhore ka ndryshuar dhe primary ka ndryshuar në shtetë. Krasoj një kandidat, Trump krasoj me Reagan. Duhet të bijem dakord për një gjë, të paktën për konvencion të këtij diskutimi, që ky është kandidati presidencial më i pa kualifikuar në po padyshim apo edhe Hillary, shikoj kjo është njëra gjë pastaj çfarë do? Më i kualifikuar. Hillary e pa kualifikuar? Hillary është më e pa kualifikuar në kuptimin më e papëlqyeshmja e kostumit politik dhe më e papëlqyeshmja. Jo më i papëlqyeri, më i pa kualifikuar. Po cilat janë kualifikimet për të qenë president pas deri në këtë kohë? Sepse më thoni i çuditshëm. Po i çuditshëm po, pikrisht po i pa kualifikuar. Jo, po thotë i pa kualifikuar, i pa kualifikuar, i pa aftë. Cilat janë kualifikimet? Punën që duhet bërë. Sepse
ndërmendje aty e kujtiu, por çështja është nuk është kjo vetëm financiare ekonomike. Po më falni se jo, po pse jo? Ai ishte Bloomberg, një ndër kandidatët, po pse më çfarë, pse nuk e krahason me Bloomberg? Po Bloomberg, po citoj Sabato që është demokrat, Larry Sabato. Bloomberg, po zot, po tash falimentin Shtetet Bashkuara të Amerikës është absolutisht pjesë e investimeve të biznesit të Virginias, Larry Sabato, thoshte dje që nga 45 deri sot Republikanët dhe Demokratët kanë patur respektivisht 12 dhe 13 kandidat për president. Këta janë 12% e të dyja partive. Pra nuk ka patur një partia okay, Demokratë Amerikanë, një kandidat më të keq. Thoshte Sabato, pa sikur është Sabato, jo mua. Ai korrespondenti foli, unë kam djegë edhe sot lajmi, domethënë pjesëmarrja në votimin përgjinishtron pak këtë legjendën që ka shoqëruar gjithë të fushat që këto janë domethënë Amerika janë të lodhur, këto janë kandidatë. Këto janë kandidatët që dolën. Ta fituën gara, dhe më thëmë, s'paku ta shikojmë nga Shqipëria, se si jemi në Amerikë, që të kemi edhe luksin për me shpre konsideratat tjera, se dhe nuk në shkon. Ta fituën garat të gjata, dështirat, a maratona në partit, në primarët e tyre është një shembull që jepet botës. Mime. Se si bëtë. Dhe unë jam dakord me, që në momentin që ka fituar garën në një maraton brenda partisë, ai nuk është më jashtë sistemit. Ka ardhë, por tani ai është një politikan, sepse republikanët janë të vjetër, dhe ai vërtet ka shumë kundërshtarë në partinë e tij, që gjykojnë kështu, sigurisht nuk është politikan me ato që nuk, ka bërë deklarata shqetësuese etj., por duhet të shikojmë një gjë që mos po ndryshon politika. Sepse Amerika ka treguar disa herë se na befason gjithve, befason botën, befasoj me një president me ngjyrë. Kush mund vinte bast në Shqipëri, po them, dhe në Evropë, qoftë para 10 vjetësh, jo kur doli në sken Barack Obama. Mirë, po këtu jemi midis dy sfidash. Një kandidat si Trumpi një grup, që nuk i mbush mendjen njeriu për politikan apo një kandidat si Hillary që si mbush mendjen ku? Dhe është femra e parë në shtëpinë e bardhë. Aty votohet si president. Nuk është problemi, nuk i mbush me kujt si mbush mendjen, sepse më fal, Edi. Nëse ai ka një skor kaq të madh elektorale dhe edhe sondazhet nuk i tregojnë kaq larg. Pavarësisht se unë thash që ne na intereson mua, po them, po besoj se edhe shqiptarëve ne duam të jemi qetë. Na intereson vazhdimi i Clintonëve për sa i përket Shqipërisë dhe vazhdimi i kësaj marrëdhënie që kemi edhe për një kapitull 3 që Shqipëria po hap me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadrin e bashkautorësisë për reformën drejtësi. Dhe sigurisht që një ndryshim atje, një rotacion do kërkojë kohë, minimalisht do kërkojë kohë për të rifutur në të njëjtin ritëm. Por, pavarësisht nga kjo, dhe më thënë, unë kam përshtypjen se Amerikanë, dhe më thënë, kanë arsye të forta që ndoshta dal nga dal do t'i transmetohen gjithë botës për ndryshu modelin e politikanit. Okej, mirë, kalojmë publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë.